Më shumë se 200 palestinezë janë vrarë në 24 orët e fundit nga sulmet ajrore dhe operacionet toksore të ushtrisë izraelite në pjesën veriore të Gazës. Raportuhet se nga bombardimet ajrore të kampit të refugjatëve Nuseirat në pjesën qendrore të Gazës u vran 18 persona. Lufta e Izraelit për të shkatruar Hamasin ka vrarë mbi 20.258 palestinezë, thanë autoritetet shëndetësore në Gaza. Mbi 50.000 persona janë plagosur, 2/3 e viktimave janë gra dhe fëmijë. Ministria e Shëndetësisë në Gaza e kontrolluar nga Hamasi nuk bën dallimin midis civilëve dhe luftëtarëve të vrarë. Fushata ajrore dhe toksore e Izraelit ka qenë një prej fushatave ushtarake më shkatruese në historinë moderne, duke zhvendosur pothuajse 85% të popullatës prej 2.3 milion banorësh të Gazës dhe duke rrafshuar pjesë të mëdha të enklavës. Pothuajse çereku i popullsisë është duke u përballur me uri sipas të dhënave nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Izraeli fajson Hamasin për numrin e lartë të civilëve të vrarë, duke thënë se grupi operon në zonat e banuara. Ushtria izraelite ka thënë se 139 ushtarë të saj janë vrarë gjatë ofensivës toksore. IDF thotë se ka vrarë mira luftëtarë të Hamasit, por nuk ka paraqitur asnjë dëshmi për këto pretendime. Ushtria izraelite ka folur shumë pak për llojin e bombave dhe artilerisë që po përdor në Gaz, por nga materialet e gjetura dhe nga analizimi i pamjeve të sulmeve, ekspertët thonë se armët përfshin edhe bomba me peshë 900 kg, të njohura si Bunker Buster, si pasojë të cilave janë vrarë qindra njerëz në pjesët më të mbipopulluara. Izraeli zotohet se do ta vazhdojë këtë luftë, duke thënë se do të shkatërrojë çdo kapacitet ushtarak të Hamasit. Në një video të publikuar këtë të diel, shefi shtabit i ushtrisë izraelite, general lejtnant Hersi Halevi, u pa duke takuar ushtarët dhe oficerët e IDF-s në fush betejë në Gaz, ku informoi për situatën. Sa ka që administrata e presidentit amerikan Joe Biden vijon të furnizoj qetësisht me armatim Izraelin. Megjithatë, javën e kaluar presidenti amerikan publikisht pranoi se Izraeli po e humb mbështetjen ndërkombëtare për shkak të bombardimeve të pafre të Gazës.